Është zbardhur dëshmia 25 vjeçarit Alban Bruçi që i shpëtoi një natë më parë atentatit në lagjen rus në Shkodër. Bruçi në policinë e Shkodrës ka deklaruar se ka qenë duke shkuar në shtëpi dhe kanë qenë dy persona që morën pjesë në atentat. Sipas dëshmisë së 25 vjeçarit, ata kanë qenë me motor dhe janë afruar pranë makinës, ndërsa vetëm njëri prej tyre ka qelluar me armë zjarri drejt tij. Ai thotë se ka ecur pak metra me makinë dhe pastaj autorët janë larguar. Bruçi nuk ka marrë asnjë plumb dhe më pas ka shkuar në komisariat për të bërë denoncimin. Sipas dëshmisë, ai pretendon se nuk ka konflikte me askënd, ndonëse është një person me precedent të mëparshëm penal, pasi në 2016-ën është arrestuar pasi ka tentuar të kryejë një vrasje. Nuk i njoh autorët, isha duke shkuar në shtëpi, nuk e kam idenë se kush mund të jenë autorët e kësaj ngjarje. Kam qenë duke shkuar në shtëpi kur dy persona me motorciklet u afruan dhe qelluan drejt meje. Në atë moment u mundova që të shpëtoj dhe eca pak metra me makinë. Pasi u larguan, nuk kisha marrë asnjë plumb dhe më njëherë erdha në polici për të treguar ngjarjen. Nuk kam konflikte me persona të tjerë dhe nuk e di se kush mund ta ketë bërë, ka thënë ai në deklaratën e tij në polici. Bruçi është qelluar mbrëmjen e kaluar rreth orës 21 në lagjen rus në Shkodër. Ai ka qenë duke lëvizur me një makinë tip Audi A3 kur është qelluar me armë drejt tij, por fatmirësisht plumbat nuk e kanë kapur. Burimet pranë vendit të ngjarjes bëjnë me dije se më shumë se 20 gëzhoja pistolete janë gjetur në vendin e ngjarjes, ende nuk ka asnjë gjurmë nga autorët. Emri Alban Bruçit nuk është i panjohur për policinë pasi në 2016-ën është arrestuar dhe akuzuar se në lagjen Vojokushi pas teatrit Migjeni ka qelluar me armë zjarri drejt shtetasit me inicialet AJ, i cili po udhëtonte me një automjet. Bruçi u akuzua për vrasje me dashje mbetur në tentativë.